Presidenti Ilir Metej ka bërë një dhuratë të pazakont kreut të kishës ortodokse në Shqipëri. Kësa herë në duart e kryepeshkopit nuk kam rritur nga institucioni presidencës dhe kreut të shtetit personalisht një urim zyrtar, apo ndo një mesaj kortezie, por as më shumë dhe as më pak se sa një pasaport. Një pasaport që shton emrin e kryepeshkopit Janullatos në listën e gjatë të figurave të lindura jashtë territorit të Shqipëris që kanë marrë një shtetësi të tillë. Vendimi nga presidenti është dekretuar në 22 dhjetor të këtij viti dhe duket se ka ardhur pas kërkesës së bërë nga vetë kryepeshkopi kishës ortodokse. Të vërtetat që burojnë Anastas Janullatos ka 25 vite në vendin ton, por vetëm pas një çerek shekulli ai është naturalizuar edhe si shqiptar. Në vigjilje të kryqëlindjeve kam kënaqësinë të bëj publik vendimin tim për t'i dhënë nën shtetësinë shqiptare kryepeshkopit të Tiranës, Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë për lumturisë së tij Anastas Janullatos. Kontributi i tij dhe përkushtimi në 25 vite i ka shërbyer jo vetëm ringritjes kanonike dhe shpirtërore të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë dhe arsimimit e përgatitjes së brezit të ri të klerikëve shqiptar, por edhe afirmimit ndërkombëtar të njohjes së kishës ortodokse autoqefale shqiptare. Në një intervistë dhënë pak ditë më parë për një televizion grek, kryepeshkopi Janullatos tha se pas largimit të tij në krye të kishës ortodokse autoqefale shqiptare, duhet jetë patjetër një shqiptar dhe jo një shtetas grek.